Vion aksioni për prishjen e objekteve të ndërtuara përgjatë bregdetit në Vlorë, ndërkohë që paralelisht me prishjen e objekteve, ka nisur edhe pastrimi i zonës. I nuk ka vijuar prishjen e ndërtesave tek uji i ftohtë gjatë së dielës, ndërkohë që prishjet kanë mbërritur deri në zonën Pasarapit dhe burime zyrtare të Inuk bëjnë me dije se prishja e objekteve do të vijoj pa ndërprerje deri në zonën e tunelit në Vlorë. Paraditja e kësaj të diele ka qenë intensive për inspektorët e Inuk, por edhe për forcat e FNSH-s, të ushtrisë e policisë së rendit, të cilët janë angazhuar edhe në pastrimin e zonës së bregdetit në ujin e ftohtë, aty ku mbrëmjen e së premtes u rrëzuan dy objekte. Ndërkohë, skrepi ka vijuar punën me prishjen e të tjerave objekte. Në zonën e njohur të Rapi, këtë të diel janë prishur dy objekte e do të prishen edhe 6 të tjera, duke vijuar në drejtim të tunelit. Bëhet fjalë për bare e pizzeri që kanë funksionuar përgjatë kësaj vije bregdetare. Ndërkohë, burime zyrtare nga Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar bëjnë me dije se objektet që do të prishen gjatë së dielës kanë të bëjnë me shtesa apo mbushje në drejtim të bregut të detit. Sipas informacioneve, ende nuk do të preken ndërtimet me leje në këtë zonë, të cilat sipas tyre do të jenë objekti prishjeve në një moment të dytë.